2 përfaqësues të partive politike folën për të kaluarën, ndërkohë që nuk kanë ndërmarrë hapa konkret se si ta ndërtojnë të ardhmen. Blerimi e tha, ju po merreni me të kaluarën. Ne, Maqedonia jemi dhe Maqedonia nuk është kin Blerim dhe e dim se kush çka ka bo dhe kush çka është të bo. Të më falësh, ditën e shpërbërjes parlamentit, kemi propozim ligj për ndryshimin e kodit zgjedhor. Ne jemi të vetëdijshëm se nuk mundet ajo. Ka pas ku ju keni qenë prezent në parlament. Unë të numërova për 2019. Në arenën politike në Maqedoni. Për 2019, Blerim, nëse ti që në përfarës në bisedimët që janë bon kapës. I ke përsejt këtë punë. Nuk mund tjetë faj i njojtë. Bashkimi demokratik për integrim 15 vjetë është në pushtet dhe ka koalicion me VMRO DPMNE-n prej 2019 vazhdimisht e kanë rrit këta me votat e ty në atër kodin zgjedhor, e të cenzusin zgjedhor deri në fund. E tash është, e di ku është ajo perverziteti asaj kur votojnë këto për të ndryshu. Këta nuk janë dashë të ditë votojnë, është dashë para asaj të merën vesh me ato dhe të detyrojnë atë. E dini pse edhe nëse dhe maja deklarona ashtu edhe vëmëroja po eshtë, se normali shkon në favor të atyne, se nuk është në pitje votu si ma gjithon. Vota e shqiptarit me këtë që është tani nuk vlen njësoj, sikur në Strumit, sikur në Tetov, sikur në njësi në mërzash. Ne kemi kërku që ki cenzus prej 5 bot 1%, dhe atërë do të bëhet barazimi votës në trezën e bisedimeve. Jemi herë, po shumë herë është kërku. Se nuk do rukë në fund tip e deklarat që ne, po të shumë e kërku, zhjive e këti problemi është mbajtja e regjistrimit populatës. Nuk është prerohë. Po, zëtërë, o, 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 o,